Edhe pse kanë kaluar disa javë nga vërshimi i ujërave gjatë reshjeve të nëntorit, askush nuk ka ardhur në ndihmë banorëve të lagjes nr. 5 në Laç. Gjurmët e përmbytjeve janë prezente. Të indinjuar nga kjo situatë, banorët kërkojnë dëmshpërblim për dëmet e shkaktuara. Ky kanal, me thënë drejtën, është me projekt i hershëm, mirë po nuk pastrohet asnjëherë. Sa herë bie shi, asnjëherë ne përmbytemi krejt si lagje. Krejt në të gjitha shtëpitë e lagjes. Me shku në shpinë time, është 1 metër ujë mrena. Është laqin gjumë. Ne jemi mbi 30 shpia, si përmet me pri drejtëris, bordit, kullimit, lejsh. I kemi bo kërkes disa herë bashkis edhe lejshës. Këto nuk kënë marë asë një mas parasysh për këtë punë. Asë e bjerë e shje punë 1 ore, ki është i bloku. Banorët kërkojnë ndërhyrje të menjëhershme pasi ndjehen të rrezikuar nga një situatë e cila mund të përsëritet. Mospastrimi i kanalit kullues dhe ngushtimi i tij nga ndërtimet stolli përmbytjen e disa banesave në muajin nëntor.